Hund boksieri, mjekër me vrim, ja si ndryshoi grabici Admir Murataj. Profili Admir Murataj, 42 vjeçari, akuzuar për disa grabitje më e fundit ajo e 9 prillit në aeroportin e Rinasit, që i mori edhe jetën, ka kuriozuar jo pak njerëz. Fakti që babai i katër fëmijëve kishte arritur të kryente disa grabitje dhe t'i shpëtonte policisë për vite me radh, e më pas të bënte goditjen e fundit në një nga vendet më të sigurta të Shqipërisë. E ka zbehur jo pak anën kriminale të tij, edhe pse ditën që u vra, sipas hetimeve me bashkëpunëtorët e tij, sulmuan policinë me granata dhe Kalashnikov. U deshën orë të tëra për ta identifikuar, megjithse fotoja e tij ndodhej në çdo komisariat policie dhe në çdo faqe interneti, si një nga njerëzit më të kërkuar. Kjo pasi ai ishte nënshtruar disa ndërhyrjeve estetike për të ndryshuar imazhin e tij. Në foton e parë të shpërndar për media disa vite më parë dhe që ngelje vetmja deri në 9 prill, ai shfaqej me një imazh prej një njeriu më së të zakonshëm, megjithse kishte kryer disa grabitje bankash në Greqi dhe ishte arratisur nga burgu. Hund boksieri pak të shtypur, sy të mëdhenj, ball me rrudha, flokë disi të rrallë në pjesën e përparme, të rënë mbi ball, buzë të holla dhe mjekër me vrim, ishin tiparet e tij dalluese. Më pas, më 9 prill, doli fotoja e tij me maskë gjatë grabitjes së aeroportit që e nxirrte si një tullac, me mjekër dhe me syze të vëna, pamje tipike të një grabitësi. Por sot vëllai Admir Canit ju ka siguruar mediave një imazh të ri gati të panjohur të vëllait të tij të ndjer, Admirit. Sipas Can Muratajt, është një foto e bërë në vitin 2015, por nuk dihet para apo pas grabitjes së shkurtit në të njëjtin vit. Këtu Admir Murataj ka disa tipare të ndryshme, duke nisur nga hunda dhe më pas mjekra, ndërsa në kokë mban një kapuç të zi dhe fotoja duket që është bërë në natyrë, në borë. Kujtojmë se Can Murataj tha se Admiri pëlqente shumë të ecte në natyrë dhe të ngjitej malit. 47 vjeçari Admir Murataj u vra më 9 prill pas grabitjes së miliona eurove në aeroportin e Rinasit.